بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وبعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد Falëndërimi të kanë Allahut Azza wa Jall. Atë e falenderojmë, për i tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Selavatet ja çojnë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij, shokëve të tij dhe këtë muslimanëve që pasin rrugën e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Atë që Allahu Azza wa Jall e udhëzon rrugën e drejtë ka që humb atë. Ai që humbën nga rruga e vërtetë ka udhëzuar për të pos Allahut Azza wa Jall. Dëshmojmë se nuk ka zot tjetër që meriton të adhurohet përveç Allahut Azza wa Jall dhe se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i tij. Vëllezër të dashur musliman, xhamatin të nderuar, kjo është në xhumën e kaluar falëm për vlerat e muajit ose disa veçori të muajit Ramazanit. Inshallah këtë temë po e vazhdojmë edhe sot. Se cilat janë disa prej veçorive të muajit Ramazanit. Me çka Allah Azza wa Jall e ka veçu këtë muaj. Se Allah Azza wa Jall e ka bën si muajin më me vlerë, më të vlefshëm tek ai. Se Allah Azza wa Jall si muaj prej 12 dhe e ka bën më të zgjedhurin muajin e Ramazanit. Edhe si vende Allahu ka zgjedh, edhe si njerëz Allah Azza wa Jall i ka zgjedh dhe disa i ka veçu, edhe si kohëra Allahu disa kohë i ka veçu dhe i ka zgjedh. Për ato nuk po flasim vetëm se cilat janë disa shkaqe, arsye pse Allahu Azza wa Jall pas ka veçu muajin e Ramazanit. Prej veçorive që i ka ky muaj i Ramazanit edhe që nuk ndodh për muajt e tjerë, është ajo që ka treguar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithin që e nxjerr Imam Tirmidhiu dhe që Sheikh Albani thotë hadithi është sahih i vërtet. Thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pjesa e hadithit thotë dhe në natën e parë të muajit të Ramazanit, një thers Allahu Azza wa Jall e qënë një thyrës dhe thyrësi është për krejt njerëzimin. Allahu e qënë një thyrës dhe ai thyrë si thyrë me një zotë të madhë. E pasaj e nitit me zemrën e tij kush e niti dhe se niti kush se niti, ai e ka më dhonë pasaj llogarin. Me rëndësi, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot ai thyrë si thot: "Ya baghi al-khayri aqbil wa ya baghi ash-sharri aqsir." O ti njeri i cili e don të vërtetën, tërë mundësia, dhe o ti njeri që e don të keqen, hes shumë pas të keqes, tërë mundësia me lon. Kuptimi i hadithit është sikur interesant që shka fillu ky hadith, ose pejgamberi që shtregon për natën e parë, sikur më na boni edhe pak me dije që Ramazani fillim e mbarim duhet sillet pa tjetër në to pendimi. Pa tjetër do është pëndohësh për gjënohave që deri dje i ke bon. Prej lonjeve të namazit që i ke pas lon, prej përgojimeve që ti i ke bon, prej sjelljeve të këqija që ti i ke bon, prej fyrjeve që i ke bon,
prej të këqijave që ti ke bon përgjithësi, prej shikimeve tua të ndaluara që i ke bon. Allahu na ruaj prej prostitucionit nëse njoni ka bon. Krejt këtu, sikur hadithin në fillim po thot, o ti që e don të mirën dhe o ti që e don të keqen, o ti që je mësu me bo keq, je mësu me të shku jeta jote me rana, me dallavere, me të këqia, që me ti morë nështë mi morë dhe mi mbledh këqia do një shumë, o ti që ke mësu vetin me kështu, të erdë mundësia mu pëndu, të erdë mundësia mu këthy Zotit tanë kryusi tanë Allahut Azza wa Jall, dhe milon ato gjënohë që ti ke bon, milon ato fjallë të kota që i ke full, milon ato humbje kohë që ti ke bon, milon ato namaze që ti ke paslon, aja kohë me të kalumo, tash me ju këthy namazit tanë, të erdë koha. Si kur fillimi i Ramazanit të regon që o ti njeri që kuptan në muaj i Ramazanit erdhë dhe kjo komplet do të mu sjell me pendimin tanë. Komplet me pendimin tanë. Dhe o ti që fillimi i hadithit, ti që je mësu me bo mirë, ti që je mësu me fol mirë, ti që je mësu me ju buzqesh muslimonit, ti që je mësu me ndihmu muslimanve, ti që je mësu me pos qjelit mira dhe të afërmit e to dhe vllaznilokin e këshillokin ti. Të erdë mundësia henez mi shtu këtu. Të erdë mundësia që të është Allahu mi ti shumë fishu këtu të mira. Se Allah Azza wa Jall e boni po këtë muj ma të veçan, që shë kam përmenë se Allahu në këtë muj ma shumë se 700 herë i shumë fishan të mirat e tua. Pra kjo është veçuri e këti muj të Ramazanit. Në boni me dije kë hadith, që nëse njoni për juve dhe edhe unë vetë, nëse njoni për juve deri në këto momente, a koni zhytur në të këshia, a koni zhytur në gjënohë dhe në mëkote dhe në harame, atër le të jetë fund se mundësia i erdi. Mundësia i erdi dhe falëndërëje Zotin e madh që tërë ke mundësi, se sa njeri sot është në përvaresa, edhe kishte me bo me shku me lutë, si pas një nume të madh që kuptan, me shku me i vdekur, me shku me i thonë ato, o të njeri, qka kishte dosh qëta, qka kishte dosh? Me pas mujt mu të përgjish, aj, kishte me thonë se kishte na dosh nështë me agjeru mujnë e Ramazanit. Kishte na dosh mu këthy me agjeru mujnë e Ramazanit dhe mu bo njëri i dhe vetë shumë, i mirë dhe i sjertë në gjithë mujtë e Ramazanit. Tërë ke mundësi, shumë njerëzën nuk ju ka orë. Nështë shumë njerëzën e kam njof mas mujtë të Ramazanit të vitit kaluar, i kam po, ama sëtë ata më nuk janë. Kështu që këto mene si veçuria e po, ose veçuria në këtë ders e pora, e veçant e këti muji, është se do të niset me pendim. Dhe e pora dhe ajo që bëhet kjo thirrje, më torë që mundësi ndodhë veç në qëtë muji. Mo që të thyrës nuk keni meni, as me kuptim se nështë as me vesh e zemës, s'keni meni mu kërë, deri në vitin tjetër. Kjo thyrës më nuk ndodhë, kjo është e veçant e këti muji të Ramazanit. Që të thirë ty edhe mu, që ti që je koni mësum për të keq, mësëhu, këthehu tash mu bo njëri i mirë. Për ta kam pas përmendë dhe ma herët, se ata psikologe e këta që mirë me shkencë, jenë edhe me sociologi e psikologi e shanë këtu, kënorë përfundim se njëri u ko mundësi me ndryshu një cilësi të keqe, veç nëse përpiqet prej 7 ditëve deri në 21 ditë, përpiqet mu konë me ndru një cilësi të keqe, e ndran. Ndërsa kjo tjetër urësi e mujt Ramazanit që Allah ka bo 30 ditë, ti nëse deri dje e mësu që gjithë qysh fjallat tret me do rran, atëherë ta shiki mundësi, me lo rranën, veç e thamë fjallën, qka po duhet fjallë e vërtet, fjallë e sakt, jo me rrana. Deri dje e mësu, me fy njerëzit, ta është të ka orë mundësia për 30 ditë, për peqë ma një luft vetës sonde, du me lo që tonë. Edhe kështu, me lejen e Zotit e len kjo urtësi, se muj Ramazanit i ka 30 ditë. Për edhe qërive tjera të muj të Ramazanit, është edhe ajo se nëse dënë ndonjoni për juve, nëse dënë ndonjoni për juve, me konë në rrethin e njerëzve më të mirë. Një në rrethin e siddiqinëve, e atyne të sinqertëve të mëdhaj që kanë vlerën tek Allahu, me njëherë mas pejgamberve. Nëse doni me konë në rrethin e qatyre, nëse doni me konë në rrethin e shahidave, që është vlera shahidit në herë, në talë, në nashtaj përmenë, vlerë mo dhe shumë, mu të folë gjënohët krejt.
Shahidi ka me ju folë gjunohet krejt me pikën e gjokit porët, që i bjem tuk i folën gjunohet e ti të krejt, me preshtin të burë që qka e ko. Ndërsa nëse dënë me arri qitë shkollë, e ki mundësin me mujnë e Ramazanit prapë. Erë një njëri, të rëgën transmitimin e vjen Ibn Hibbani, edhe Shekul Albani është hadithi, është sahi i vërtet, thot se erë një njëri të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe i tha, ja Rasulallah, thot, ara'ajte in shahadtu an la ilaha illa Allah, wa annaka Rasulallah, wa salajtu salavat al-khams, thot, o i dërgumi Zotit, qka me ndën ti, i tha në këtë hadith, o i dërgumi Zotit, qka me ndën ti, nëse une dëshmoj se nuk ka Zot tjetër që meriton të adhurohet përveç Allahut azza wa jall, dhe se ti, o Muhammed, je i dërguar i Allahut, dhe i foli 5 vaktet namaz, wa adejtu zakat, po pyeti, wa adejtu zakat, dhe e dhon zakatin, ku të vjen për me dhon zakatin? Thot, wa sumtu Ramadan, edhe agjeroj mujnë e Ramazanit, wa kumtu fihi, edhe quh në foli Ramazanit të ravi, gjatë mujtë Ramazanit, ju me flejnë, po e foli dhe quh në foli Ramazanit edhe të ravi, në këtë mujë, mimmen, ane ja Rasulallah, prej, cilve do t'jem une nëse qitu i dhe prej, apo e vrejni që në hadith, a është agjerimi, tha nëse une i baj qitu, prej cilve jem, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, mine siddiqine vë shuhada, ti nëse qështu vepran, e folë pra namazin, e jep zekatin, e agjerën mujë në Ramazanit, dhe në Ramazan e folë dhe namazit të raviteve, edhe nafilet ose sunetit tjera që din, nëse qështu i kryn, tha ti, je barazi në rrethin, e atyne të sinqerteve që gradën, kategorin, vlerën e kanë nën pejgamber të Zotit fill, edhe jeme ta në rrethin e tyre, edhe në rrethin e dëshmorëve shahidëve. Doni me konë, kjo është veçori e këti muji, doni me konë rrethin e njerëzve më të mirë që njef njerëzimi, ose që njef historia, ose njerëzve më të mirë që Allahu i ka llogarit për më të mirëve, atëherë banu strikt në këtë muj të Ramazanit, përveç obligimeve dy para që u përmenden, banu strikt në agjerimin e mujt dhe gjithashtu nafilet apo sunetet tjera i kryn. Edhe tjetër, një hadithin e njoftur, s'petham këtë hadithin, që është i vërtet, kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte duke u ngrit në hutbe dhe boni ti amin, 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 dhe pastaj shokët e tij që ishin të interesuar për dije, edhe më njëherë sa e kryti pejgamberi thanoi dërgumi i Zotit, diçka bone amin, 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 qka, pse bone këto, së të kemi një më herët, tha më erdhi me leku Gjibril dhe më tha, 3 pyetjet ose 3 çështje mi përmendi në mesin e të trijave, ishte edhe, nëse njoni e arrin mujin e Ramazanit, dhe Allahu nuk e fol ato, i rofthuna për tuke. Nëse Allah nuk e fol, i poshtruar kuftaj, larg rahmetit dhe mëshirës të Allahut quftaj. Jo është e veçori e këti mujit, donë me ko, po donë me ko për njerëzve banorëve të gjennetit, për për që bile gjatë këti mujit jeshtë, ashtu që shdohet, për e veçorive të këti mujit, është se Allahu Azza wa Jall, veçori tjetër, e këti mujit, është se Allahu Azza wa Jall, për çdo natë, në çdo mbrëmje, me i transmetim, për çdo ditë dhe çdo natë, pa e morë vish me njëmin transmetim. Për çdo mbrëmje, kur vje puna iftarit, Allahu Azza wa Jall liran rob të tij prej zjarrit të xhenemit. Nëse njoni prej neve e ka pasur emrin e tij qenum, filan fysteku, filani dhe filani janë prej banorëve të xhenemit, çatë natë ose si vjen për çdo iftar, si vjen iftari, Allahu Azza wa Jall i thot me laikeve, që ati filanit dhe filanit dhe filanit shlyje emrin e tij, mos ja lëmu prej banorëve të xhenemit, po bane prej banorëve të xhenetit. Kjo është veçori e muajit të Ramazanit, që Allah Azza wa Jall për çdo natë me liru robët e tij për rahmetit e tij, për mëshirës e tij që ka, me liru robët e tij prej zjarrit të xhenemit. Argument për to është hadithi që kanë nxjerrë Imam Ahmedi, që Sheikhul Albani thot hadithi është i vërtetë të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, thot lillahi inda kulli fitrin utaqa, Allahu Azza wa Jall në çdo iftar liron robët e tij për zjarrin e xhenemit. Liron robët e tij për zjarrin e xhenemit në çdo iftar. Cili prej neve s'ka dëshirë mu largu prej edhe me ju shly emri i tij për zjarrin e xhenemit? Cili prej neve
nuk e ka këtë dëshirë. Unë mendoj që gjithë ju e dëshironi dhe keni qef që me ka emrat e ju të shënum prej banorëve të xhennetit. Kjo është veçori e këtij muaji që Allahu Azza wa Jall e shënon. Për ta bili, përpiqeni sa më të sinqert dhe mu përpiq sa më shumë që ato rastet para iftarit me thonë bili o Zot i madh, banë mu prej tyne që ma shlyn emrin tem prej zjarrit të xhenemit. Dhe që to komunicim në njëri se ko heq parasysh, vetëm se qaj që heq si janë kjo qështje, heq si interesant, heq nuk e lodh veten e ti për që qështje, jep me kuptu se nuk është fort atu të taj prej zjarrit të xhenemit. Gjithashtu, prej veçurive të këtij muaji, është se Allahu Azza wa Jall i pranon duat robërve të tij. Ja pranon shumë robërve të tij duat. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot në hadithin që ka nxjerrë Muhamedi, gjithashtu dhe Sheikhul Albani thot hadithi është i vërtet, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thot inna lillahi utaqa'un fi kulli yawmin wa layla li kulli 'abdin minhum da'watun mustajaba. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që Allahu liron për çdo natë dhe ditë gjatë muajit Ramazanit, në Haxheri ka bërë zbërtimin e hadithit, për çdo natë dhe ditë gjatë muajit të Ramazanit Allahu liron robët e tij për zjarrit të xhenemit, ja shlyn emrat. Dhe që ata që Allahu ja shlyn emrat e tyre, thot lehum da'watun minhum, ose lehum da'watun mustajaba, ata kanë dua të pranuar. O i ndërum vëllai i ndërum, xhamati i ndërum. Nëse vin çato momente, nëse është kështu çështja e këtij muaji të Ramazanit, që tyre më kanë prej atyne që Allahu Azza wa Jall liron ose ta shlyn emrin tam prej banorëve të xhenemit, mos më ka prej tyne. Nëse je prej tyne, të pranohen doat, po don me ka milioner Allahu të ban. Po don me ka njëri i sinqert Allahu të ban. Po don me ka prej tyne që ki pozit në hajër, Allahu pozitën ta jep. Krejt këtu Allahu Azza wa Jall përgjigje pasaj të pejgamberi lahum da'watun mustajaba. Nëse doni me kon prej tyne që emri jëtë mu shly prej banorëve, mos me kon prej banorëve të xhenemit, gjithashtu mu të pranu duaja, atëherë përpiqu me kon prej atyne që agjerojnë sinqerisht. Agjerimin e bojnë që shdohet. Agjerimin e bojnë duke agjeru edhe gjunha e ti, edhe syni i ti, edhe veshi i ti, edhe dora e ti, edhe të ecurit e ti. Këtë me ka agjerim. Nëse që shtu bëhet agjerimi jëtë, Allahu Azza wa Jall shlyn inshallah prej atyne që i liron prej zjarrit të xhenemit dhe një herët të banë prej atyne që doja jote pranohet. Kjo është veçori e këtij muaji. Gjithashtu pejgamberi thot në hadithin tjetër, thalathun la turaddu da'watuhum, janë 3 persona që Allahu nuk ja refuzon doën e tyre. E ka prun në ato që përmendni si veçori e këtij muaji. Ka thonë edhe prej tyne është thot as-saimu hatta yaftiru, edhe agjeruesit Allahu nuk ja refuzon doën deri sot ban iftar. Me transmetim tjetër është hina yaftiru, momentet kur ban iftar, që në momentet kur ban iftar, përpiqeni xhamati nderuam, mu lut çka duhet. Përpiqeni me ilon pak televizorin që ato momente. Përpiqeni me ilon mendjen tonë veç, mos e ka shqiptar një shapin doan. Me pos mendjen tonë veç që ta pi një cigare, më shpejt apo një minutë ta pi cigaren. Jo, po përpiqen që ato momente me lut Allahun Azza wa Jall, se janë momente që Allahu nuk i refuzon lutjet e robërve të tij të sinqert. Gjithashtu, prej veçorive të këtij muaji të Ramazanit, është se agjerimi si agjerim bëhet shefat, bëhet ndërmjetësues për ty ditën e gjykimit. O xhamati i nderuar, ditën kur dalën para Allahut Azza wa Jall, dita është e tmerrshme, ditë kur Allahu hidhrohet, s'është hidhruar më herët kur dhe pas asaj dite mos hidhrohet kur. Janë ditë që pasha Zotin e Madh kemi nevojë për më na dal dikush krah atë ditë. Dhe atë ditë thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithin që nxjerr Imam Ahmedi në musnedin e tij, gjithashtu Sheikh Albani thot hadithi është i vërtetë, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot as-siyam wal-Qur'an yashfi'ani lil-'abdi yawm al-qiyamah. Thot agjerimi, o xhamati nderuam, hadithi po thot agjerimi dhe Kur'ani ndërmjetësojnë për robin ditën e gjykimit. Thot yaqulu siyamu, e agjerimi ditën e gjykimit del para te nëse ka agjeru sinqerisht. Del agjerimi dhe thot
أي ربي منعته الطعام وشهوته في النهار وزتي مال أجريمي الله أجريمي تان سنشاد بان form i ett trupp. Të to zoti madh, ja kam pas ndalu që ti rubi one ushqimin dhe knaqësitë e ti gjatë ditës. Ja pa ta ndalu orët, të shëfi'ni fihi, o zot, banë ndërmjetësues për to. Gjithashtu vjen Kur'ani të pejgamberit fa yaqulu al-Qur'anu ya rabbi mana'tuhu al-layla. O zoti madh, mua gjatë natës ai bajke namaz, taravih ka I falke, edhe natën kur u çejte vet, bajke namaz, ja humsha natën unë shumë, فشفعني فيه ومبانا زت ndërmjet saj dhe thot pejgamberi fe yashfa'ani atëherë agjerimi jot dhe Kur'ani që ti ke lexuar ose ke ndëgju bëhet prej tyne që ndërmjetësojnë për ty ditën kur të dalin për Allahut Azza wa Jall. Gjithashtu si dobi të fundit për sot të përmendë edhe ato ose veçuri tjetër e muajit të Ramazanit është ajo kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na tregoi se robi në muajin ose robi agjeruesi I ka thot dy gëzime. Agjeruesi thot I ka dy gëzime. Idha aftara fariha bi fatarihi kur të ban kur t'ja nisën hangën. A keni vetë nëse njëri gjithë ditën të kanal për një diçka. Ke qenë I izolum gjithë ditën. S'ke mujt me bën diçka që të është dash gjithë ditën. Kur vjen mundësia më thon, ha çe, ka mundësia merr. A di të gëzohesh? Çashtu edhe na gjithë ditën kemi qenë të ndaluar nga ana Allah që me hangër dhe me pi dhe mu largu prej epsheve. Atëherë kur vjen mbrëmja gëzohet kjo pejgamberi thot dhe gëzimi I parë I tij është që kë edhe gëzimi I dytë të pejgamberi wa idha laqiya rabbahu fariha bi sawmihi e ditën kur ta takon Allahun gëzohet gëzimi I dytë gëzohet me agjerimin e tij transmetimin e nxjerr Imam Buhariu gëzohet me agjerimin e tij vëllezër të dashur musliman a keni kuptuar se çka do të thonë mu gëzu me agjerimin mu gëzu me agjerimin kur del para Allahut gjithë ato të mira që Allahu t'i jep që përmendëm në gjumon e kaluar që tha pejgamberi në hadith kutsi tha Allah zëhet wa ana ajizi bihi edhe unë shpërblej të panjoftur që do në thonë shpërblimi është shumë I madh I asojnë dite unë shpërblej për to e kur ta shesh agjerimin tanë gjithë ato shpërblime që Zoti po t'i jep atë normal që gëzimi I madh I asojnë dite saqë Sufjan ibn Uyeyne I madh e Sunetit ky thoi kese Allahu Azza wa Jall ditën e gjykimit ka më të llogarit. Ka mundsi ke po zullum dikujt, ka mundsi ke hin hak, kështu që ti merr shpërbimet e tua, të mirat e tua që ke bën. Të mirat ka mundsi sevapat e mëdha që ke bën sadakës, sevapat e mëdha të veprave të tjera ti merr, se do të më kompenzuar me njerëzit. Nëse këtë dunjë ke hin hak dhe s'keni kusurit, do të më kusurit ditën kur dalë para Allahut Azza wa Jall. E atëherë thot Sufjan ibn Uyeyne përveç agjerimit. Kërejt më është më kusurit me vepra tjera, ama shpërblimin e agjerimit të s'ka kusuritje. Po këtë du të më po pa tjetër për me të qënë gjennet. Kështu pra është knatësia e madhe e robit kur del para Allahut. Këto dy knatësie e para kur bani thar dhe e dyta kur ta takon Zotin e tij. Këto ishin disa veçori të këtij muaji të Ramazanit. E lut Allahun Azza wa Jall na ban prej atyre që e përjetojna me zemrat e tona këtë muaj të Ramazanit. Na ban prej tyre që bëhemi njerëz të devotshëm në fund të këtij muaji të Ramazanit. Na ban prej tyre që Allahu na fol të metat tona gjatë këtij muaji të Ramazanit. Na ban prej tyre që Allahu na liron për zjarmit të xhenemit. Që ishte në pika shkurtë aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك في العالمين حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك في العالمين حميد مجيد إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأقيموا الصلاة